Mrekullia e Isras dhe Mirajit. Udhëtimi i Isras dhe i Mirajit u realizua që t'i bëhej e mundur Muhamedit a.s. për të parë argumentet e madhërisë së Allahut, të shihte ngjarje dhe ndodhi të ndryshme, në të cilat manifestohej fuqia e Allahut. Israja dhe Miraji ishin sprov për besimtarët dhe provim për besimin e tyre, jo sepse arabët nuk ishin dëgjuar kurrë më parë për mrekulli të tilla, që ishin jashtë mundësisë që ta konceptonin, pra jashtë natyrës që mund ta pranonin shqisat dhe logjika e tyre. Patëmeta është lart madhëria e atij që robin e vet e kaloi në një pjesë natë prej Mesxhidi Haramit, Qabes, gjerë në Mesxhidi Aqsa, Bejti Muqaddes, rrethinën e së cilës ne e kemi bekuar. Ja bëm këtë udhëtim për t'ia treguar atij disa nga argumentet tona. Vërtet, ai është dëgjuesi i fjalëve të Muhamedit, pamësi i punëve të Muhamedit. Surja Isra 1. Deshi Allahu i madhëruar që Muhamedin a.s. të dërgonte pejgamber të fundit tek njerëzit për t'i nxjerrë ata prej errësirës në dritë, që me mësimet islame të jetojnë të lumtur në këtë dynjë dhe në ahiret, të jenë paqebardh para Allahut të madhëruar. Thirrja në Islam nuk ishte lehtë për Muhamedin a.s. Ai gjatë thirrjes në fe ka pasur një periudhë jashtëzakonisht të vështirë. Misioni i tij ka përjetuar ngritje dhe rënje. Mirpo, as për bashkësinë e parë të besimtarëve nuk ishte fare lehtë, sepse ishin në shënjesër të intrigave, kurtheve, dredhive dhe qëllimeve të tjera të këqija të mushrikëve. Persekutimet, përbuzjet, sulmet fizike deri në mbytje dhe përdhunimet. Të gjitha këto kanë qenë metoda që shfrytëzonin mushrikët kundër muslimanëve. Të kujtojmë torturat që përjetoi Bilali radiallahu anhu, por dhe shumë të tjerë. Hidhujtarët në sjelljet e tyre barbare kulmuan me shpalljen e bojkotit 3 vjeçar kundër muslimanëve. Muslimanët, së bashku me Muhamedin a.s. përjetuan ditët më të vështira, kur u detyruan të hanin rrënjë dhe gjethe të thara, kurse për shkak të urisë, për stomaku lidhnin gur. Zoti i madhëruar ndihmoi dhe për krahut të dërguarin e tij me shumë mrekulli. Disa nga ato mrekulli kanë qenë në formë materiale dhe konkrete, të cilat i patën parë edhe njerëzit. Mirpo Muhamedi a.s. pati edhe një mrekulli të madhe, që nuk patën mundësi ta shihnin njerëzit kur ajo ndodhi, që ishin Israja dhe Miraji, dhe arritja e tij në Sidretu el Munteha për të parë argumentet e Allahut të madhëruar në qiell. Me këtë mrekulli, Allahu i madhëruar veçoi vetëm Muhamedin a.s. që të ngjitej në qiell në sferat më të larta brenda natës dhe të kthehej prej andej në të njëjtën natë për të vazhduar jetën në tokë. Çdo të thotë Isra dhe Miraj. E para ka të bëjë me një udhëtim horizontal mbi sipërfaqen e tokës, e tjetra me ngritje vertikale drejt qiellit. Ngjarja ndahet në 2 etapa të përjetimit. E para ka të bëjë me udhëtimin, i cili u bë me Muhamedin a.s. prej Qabes, xhamisë së parë të vendosur mbi fytyrën e tokës, me qëllim orientimi drejt saj, deri në xhamin e largët në Aksa të Jeruzalemit, rrethinën e së cilës e ka bekuar Zoti i gjithësisë. Etapa e dytë është fluturimi, ngritja e Muhamedit a.s. prej xhamisë Aksa deri mbi të gjithë qiejt, deri në atë vend ku nuk ka shkelur këmbë njeriu dhe as ka fluturuar krah me leku. Deri aty ku as Xhibrili a.s. misionari i të gjithë të dërguarve të Zotit, të cilit ju besuan të gjitha shpalljet, nuk pati mundësi tjetër përveç të ndalet e të mbetej prapa Muhamedit a.s. E kur e pyeti Muhamedi a.s. pse më le vetëm, Xhibrili i tha pejgamberit a.s. s'ka kush prej nesh që e ka të njohur vendin e tij. Me këtë kuptohet se edhe Xhibrili, krye me leku, nguroi dhe nuk pati guximin dhe as leje të shkonte deri atje ku shkoi Muhamedi a.s. Përse Israja dhe Miraji? Kjo është pyetje pa kuptim, përderisa Zoti i madhëruar është ai që nuk pyetet për atë që vepron, aq sa mund të kuptojë mendja e njeriut. Israja dhe Miraji ishin zgjatje e dorës së mëshirës dhe dashurisë të madhe të Zotit ndaj Muhamedit a.s. pikërisht atëherë kur ishte më së nevojshme. Ishte koha kur hidhujtarët Mekas torturonin dhe përqeshnin muslimanët dhe misionin e Muhamedit a.s. pa ndërprerë. Më në fund, edhe bojkotuan atë dhe tërë familjen e tij për 3 vjet rresht. Edhe pas lirimit, heqjes së bojkotit, atë e mbërthyen shumë vështirësi. I vdiq Xhaxhaiti Ebu Talibi, i cili ishte mburoj, kështjell e fortë kundër sulmeve të mushrikëve, politeistëve Mekas. Ai nuk ju nda kurrë dhe nuk kurseu asgjë, vetëm për ta mbrojtur Muhamedin a.s. nga ndonjë e keqe e mundshme. Pasi vdiq Xhaxhai, pejgamberit a.s. ju shtuan mundimet dhe e kërcënonin për ta vrarë. Një ditë e gjuajtën me rër, e Muhamedi a.s. derisa pastronte trupin nga rëra tha: "Sa shpejt po e ndjej mungesën tënde, o Xhaxha."
Në ato qaste ju shpalla jeti. Ti, mbështetju ati, të përjetshmit, që nuk vdes kur, madhëroje me lavdërimin që i takon ati. Surja Furkan 58. Mesazhi këtyre ajeteve nuk i drejtohej vetëm pejgamberit alayhis salam, por na drejtohet edhe neve në ditët e sotme. Nëse deri dje kishe ndihmën e dikujt dhe përkrahjen e tij dhe i vdiq, tani do të kesh Zotin e madhëruar. I vdiq edhe bashkëshortja e dashur, zonja Hatixhe, radiallahu anha, për të cilën Muhamedi alayhis salam kishte thënë: "Më besoi kur të tjerët nuk më besuan. Më vërtetoi kur të tjerët më quanin rrenat sak. Më ofroi tërë pasurinë e saj kur të tjerët më mohuan. Edhe Zoti, vetëm me të më dhuroi fëmijë e me të tjerat jo." U pikëllua shumë kur e refuzuan banorët e Taifit, tek të cilët kishte shkuar për të kërkuar përkrahje, ndihmë dhe mbështetje në misionin e tij. Për të gjitha këto vështirësi që e ndiqnin të dërguarin e Allahut, e dinte mirë i madhi Zot. E dinte edhe për vështirësitë edhe më të mëdha edhe më të rënda, të cilat do të kishte në të ardhmen. E dinte se ai një ditë do të detyrohej ta lëshonte edhe vendlindjen e tij të dashur në Mekën e do të shpërngulej në një vend tjetër, në Medinën e ndritshme. Zoti i Madhërisëm nuk e lë pa përkrahje robën e vet. Megjithatë, Muhamedi alayhis salam përballonte me durim të madh ato vështirësi dhe gjithnjë mbështetje në shpresën se Zoti i Madhëruar do ta ndihmonte. Dhe pikërisht në atë gjendje, Allahu i Madhëruar e ftoi dhe e mori në fqinjësitë e tij për t'ia bërë me dije se nëse nuk pranohej në tokë, në qiell pritej i mirë se ardhur. Nëse në tokë kishin vdekur mbrojtësit, në qiell kishte Allahun që nuk vdes dhe nuk e lë të pambrojtur. Allahu ja mundësoi të shkonte në xhamin El Aqsa dhe të falej si imam i pejgamberëve, duke aluduar se të gjithë pejgamberët janë një të bashkuar në fenë e tyre, në njërin anë, dhe se ai duhet të duronte, siç kishin duruar ata në anën tjetër. Ky udhim u realizua që t'i bëhej e mundur Muhamedit alayhis salam për të parë argumentet e madhërisë së Allahut, të shihte ngjarje dhe ndodhi të ndryshme, në të cilat manifestohej fuqia e Allahut madhërisëm. Është diskutuar mjaft në mesin e dietarëve nëse pejgamberi alayhis salam kishte udhëtuar me trupe me shpirt, vetëm me shpirt, apo kishte parë në ëndër ndodhinë e Isras dhe Miraxhit. Grupi më i madh i dietarëve janë të mendimit se Israja dhe Miraxhi kishin ndodhur edhe me shpirt edhe me trup. Ibnul Kaimi thotë: Profeti alayhis salam e ka përjetuar Isran si udhëtim të vërtet me trup, që kishte filluar në Mesxhidul Haram e kishte përfunduar në Beitul Muqaddes, në Kudus i Sherif, dhe ishte ngjitur në qiell dhe shoqëruar me Xhibrilin alayhis salam. Një gjë duhet të ditur, se Israja ka qenë me trup dhe me shpirt. Për Allahu nuk është e vështirë asgjë. Ai krijoi njeriun dhe çdo gjë në këtë mënyrë nga asgjëja, e sidomos kur e di se Allahu është. Vërtet Allahu është i plot fuqishëm për çdo gjë. Surja El-Bekare 20. Ai Zot që e barti Muhamedin alayhis salam prej Qabes në Kuds, është ai i cili i tha zjarrit: O zjarr, bëhu i ftohtë dhe shpëtim për Ibrahimin. Surja Enbiya 69. I zbuti hekurin Davudit alayhis salam. E shndërroi shkopin e Musait alayhis salam në gjarpër, i cili gëlltiste magjitë e magjistarëve. E shpëtoi Yunusin alayhis salam prej gojës së peshkut. I shëroi të sëmurët dhe i ngjalli të vdekurit në duart e Isait alayhis salam. Mësimet dhe porositë që mund t'i përfitojmë nga ky udhtim janë të shumta, por më e rëndësishme prej tyre mbetet ajo për të cilin edhe jemi urdhëruar ta kryejmë 5 herë në ditë, që është namazi. Namazi përmbledh të gjitha dispozitat e fesë. Është çështja e parë që do t'jap llogari njeriu ditën e gjykimit. Nëse e kalon atë, do të ketë lehtësi në të gjitha çështjet e tjera. Prandaj, për shkak të rëndësisë së madhe që ka namazi, me të cilin i bëhet adhurim dhe përulje e vërtet vetëm Allahut madhëruar, është bërë detyrim me urdhër të drejtë për drejtë nga Allahu tek Muhamedi alayhis salam. Namazi është adhurimi i vetëm i obliguar në qiell, sa kohë që zakati, agjërimi dhe haxhi, por dhe të gjitha adhurimet e tjera janë obliguar në tokë. Prandaj namazi me të drejtë quhet miraxhi besimtarit. Me që namazit i është kushtuar një rëndësi e tillë hyjnore, është e natyrshme se duhet kuptojmë që nuk janë me rëndësi lëvizjet, por brendësia, jo gjestet, po esenca, jo gjimnastika, por pastrimi shpirtëror dhe, nëse namazi kryhet me këto që tham, ai do të realizojë rolin e tij të përshkruar në ajetin kuranor. Fal namazin. Vërtet namazi largon nga të shëmtuarat dhe të irrituarat. E përmendja e Allahut është më e madhja prej adhurimeve. Allahu e di ç'punoni ju. Surja Ankebut 45. Namazi është shtyllë e fesë. Po e kryeve siç duhet. E ke forcuar fen tënde.
po e kryeve formalisht apo Allahu na ruajt, nëse nuk falesh fare, atëherë ti e ke shkatërruar fen tënde. Për të qenë i vlefshëm, namazi duhet kryhet ashtu siç na ka mësuar Muhamedi alayhis salam, ngadalë, me kujdes dhe me saktësi, se ndryshe shpërblimin e tij nuk mund ta vjelim.